E kurbuni Hijrat Abdurrahman ibn Jauf i tha ket jam urën, me shtëpi, me parë, me ket, shkon në Medinë tingall. Edhe edhin që ka qenë tradit pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur kanë fillim të islamit i ka bu vlezër njerëzit. Një ensar, një muhaxhir i ka bu vlezër, ka thënë ju do të jeni vllazni. Abdurrahman ibn Jauf i buhet vëlla me Sa'din. Sa'di pasanik. Pasanik i ma. Ama kjo e të kalëzon dhe zdoshur se qëfar raport i ka besimtari me besimtari. I thot Sa'di, i thot Abdurrahman ibn Jauf, i thot o Abdurrahman ibn Jauf, o vlavje, unë i kam di shpia, zgedhe një onë në cilën ta dush, po ta jam. I kam di bafqe, zgedhe cilën bafqe ta dush, të koftë. Kam këtë përgjis. I ka da pasurim përgjis. Ki, shoki për nga meri, sasallem, prej nësardhe. Paramda Abdurrahman ibn Jofi. Nuk ka qenë njeri laskut. Nuk ka qenë njeri që i veç të more. Se neve, me nga thonë, dikush e këshën mi kam dy kera, qërëm cilin e dhe, valla bila zërash me thonë, Allah, së në banë Allah dhe së në marë, pështirë. I kam di shpia, cilin ta dush po ta apë. Adhe, këto nuk janë fjallë goje, vëzosh. Ata e kanë bua të bura. Kur kanë thonë, kanë bua. Abdurrahman ibn Jofi i dhëtë kështonë. Barek Allahu fi malik e vahlik. Allah dhe është bere qëtë në pasurin tëone, edhe në familjen tëone. Tha, a ka mundësi me më qumë në trek? A ka mundësi me më qumë në pazar? Tha, po. Edhe ka quë, pazari, ka thonë, që kënë është pazari? Abdurrahman ibn Jofit. I ka pas Abdurrahman ibn Jofit, kër e ka njës biznisit, kër e ka qelë tezgën, kër ka fillu në biznis, i ka pas 43 vjetë. 43 vjetë. Po i thamë këto vlozdoshër, për një sebeb që pastaj kini munal, kini me thonë, subhanallah. Subhanallah. Edhe vërtejt është që kini me thonë, subhanallah. 43 vjetë ja ka njësën biznisit. Ka fillu me punua. Allah zë gjeli ka dhonë bereqet për hesap. Qatë shumë i ka dhonë bereqet Abdurrahman ibn Jofit, sa që një ditë për ditë vajtëni, që ka thonë, sa valla me bu me e cudhës, edhe me e mur një guri, me e quë gurin, pusht guri gjej jaltan, i argjën. Ashtë bu një ndër trektartë më të më dhëjnë Medine. Nuk ka trektari cili mundet apo arrin Abdurrahman ibn Jofin. Edhe sot, ka qenë miliarder. Jo milioner, ka qenë miliarder Abdurrahman ibn Jofin. Moshën 43 vjeqare ja ka njës tingall, kur gjonë s'ka pas. As shpi, as tok, as sen, as hiq kur gjonë. Hiq. 43 vjetë. Kur ka vdik, vlazdashër, keni me kuptu se sa kalonë. Vlazdashër, shtaj, dullëm për të Abdurrahman ibn Jofi, drejtë në trekti, e diku shpjuve ka me thonë, hoqë, po ke, edhe kja konë trebë. Edhe kja konë burë. Edhe ki ka morë pjesë në kitë betejet në pengamerin, sallallahu sallam. Për atyrit, ki, thamë që në hutë kanë qenë e tre grupet njerëzisht, apo, do janë këthin Medine, do e ka ishtu fushbeteje në ka njip kodrave, do ka njët me pengamerin sallallahu alaihi wasallam. Mesin atyre që ka njët me pengamerin sallallahu alaihi wasallam ashtë edhe kush? Abdurrahman ibn Jauf, i cili i ka pas për 17 plak, ju ka njëthi dhomt, edhe si efekt, si gjurm e një plake gjatë ecës ka shkëpue. Kush? Abdurrahman ibn Jofi. Vlezë doshën, trektori ma, tash Allah zë gjeli ka dhëmë bërë qëtë. Amo këtë e ka manifestu në formën më të mirë. Edhe ku thamë formën më të mirë, ka me jo shpjegu një sen. Vlezë doshën, një dinar, molja një menë, një dinar pra fërsisht i ka pink 4.70 4.95 gram altanë. E zëna 5 gram. Sot është, sot altoni është 57 euro. Ngrome. Dhe me thonë, një dinar për zëna i bin 250 euro. Apo? Dirhimi
Dirhimi është argjend. Dinari është ari, dirhimi është argjend. Edhe dirhimi i ka e për afërsisht në 4 e diçka, 3-4. Po e zonja 3 gram. 1 gram argjend ditën e sotit është 9 euro. Që i vjen 27 euro. Po ja u cekje këtë numra, që ku ti cek në ashtaj se sa ka dhonën, këni me thonë, subhanallah. Me një ekspeditë është arake, e po vinë Abdurrahman ibn Jofi, po ja jepë nga merit, sallallahu alaihi wasallam, 40.000 dinar. Ato është kanë në matematikë, me digitrona, lirisht telefon, banja një shtaj. 40.000 herë, 250. 1 milion. Vesh një herë, ja ka qitë. Këtër sen, me një betet tjetër, për nga meri sallallahu po vim po jep, 400.000 dirhem. Me një betet tjetër, për nga meri sallallahu sallam, vin ja jep, 1.000 dive. Me një ekspedit tjetër, për nga meri sallallahu vin ja jep, 500 dive. Dhe zdash rakon një ku, po jo kalzojnë Medine, kam e kalzojnë dhja dife, dhe roste. Një lidhët me një hadithet për nga merit, sallallahu sallam, një Medine ka qenë një periud gjatë pushtetit Omerun në Khatabit fukarë allëk i madhë. Shumë fukarë allëk i madhë. Thacin e madhe ka qenë. Shumë, te për ka qenë fukarë allëk. Kitë Medinja. Vinë Abdurrahman ibn Jofi me një karavan me 700 deve prej shomit me ushqim. Muni me kuptu, shtaj 700 deve si 700 shlepera. 700 deve me ushqim në vin në qiket fukar allëk me orë dikur shtash me vaj me zetin, me bomen aprum shtaj edhe sheqeria 65, sa kur që jakone 28, fukar allëk i madhë tepër, me dine, do me thonë kanë hongër gjithë. Deri sa merrem në Khatabi, çat vjet ka thonë kush ka se s'ka pas s'ka me vjet. S'ka pas, fukarallëk i madh. Ka thonë kush ka vjet se prej na dorë. Çat vjet, fukarallëk i madh. Vin Abdurrahman ibn Jofi me 700 deve me ushqim në dine. Edhe hin Medinë, para se mi hin Medinë, mbledhën e tregtarët e Medinës këtë edhe shkën të Abdurrahman ibn Jofi. Thonë Abdurrahman ibn Jofi. Murë në vesh jatëtarë ti deve të mushim. A po mundësi me hinë në tregti, tha porë në nëtë. Tha Abdurrahman, për gjithë dinar që i kishtije, për gjithë dinar që i kishtije, ta jopëna 25 dirhem. Do me thonë, ti jopëna 25% fitim. Tha jo, ka dikush që më ka dhonë ma shumë. Edhe ato këshirë në nërmet vetja, ato këtë qatë ishin, tha ka dikush që më ka dhonë ma shumë. Tha për çdo dirhem, dinar që i kishtë ije, ti opna 50% fitim. Tha ka dikush që më ka dhonë ma shumë. Tha Abdurrahman ibn. Tha për çdo dinar ti opna 75% fitim. Tha ka dikush që më ka dhonë ma shumë. O Abdurrahman tha ta opna për çdo dinar, një dinar. Tha me dhonë 100% fitim. Tha ka dikush që më ka dhonë ma shumë. U që njoni tha, Abdurrahman, për çdo dinar të japë 2 dinar. Ta dhonë, 1 dinar e kjo lëzhit, unë e 3 të paguj qatë malë. 1.000, të japë 3.000. 2 dinar fitim. Tha, ka dikush që më ka dhonë ma shumë. Tha, kush vetë ka dhonë ma shumë? Tha, Allah, Azogjel, më ka dhonë, 1 dinar për 10, tha. Devët, molli, edhe shka ka në deve, këtë janë fise bilila. Gjithë tha i ka dhonë për iltë Allah, Azogjel. Ashtë një hadith, ka orë një karavan në Medine, dhe kur ka fillu karavoni i Abdurrahman ibn Jofit, me jenë Medine, ashtë dridh Medinja. Allah alem, do në dhanë, ku me ditë sa deve, janë kun që ja dridhën. E në dëgjën Aisha, radi Allah, nuk e dridhme, këtë ushtim të madhe. Edhe pi qka të bu në Medine, thënë, ashtë orë Abdurrahman, ashtë orë karavoni Abdurrahman ibn Jofit. Kujna? Tha karavoni Abdurrahman ibn Jofit. Tha vallahi e kam dëgju për nga meri sallallahu alaihi wasallam duke thonë që Abdurrahman ibn Jofi ka me hinë gjenet habuen zhaugas.
ndëgjoj, i shkoj lojmi minjera Abdurrahman ibn Jufit. Edhe erdhë Aisha radiallahu anha, tha, oj Aisha, a prit me e ki ndëgju për pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që kam jetë në gjenetu në zhogës? Tha po, wallahi tha la dhullën në kaime. Pasha Allah, tha kam hitu hec. Deve, molli, shka konta, fise bidillah. Me ne transmitim tjetër, një tokë e ka shqit për 40,000 dirhem. Qatë tje e ka shqitën? Edhe që vlo, s'po foli ato shkaj ka thonë ka një dirhem, 2 dirhem, 5 dirhem, 10 dirhem, ato s'po i ceke, sa ato s'ja vlin mi ceke. E ka shqit një tokë 40,000 dirhem? 40,000 dirhem? Sa e ka shqitën? I ka dahe. Vlo, dhe është shqit ka dhe, akon milioneri milionerave. Ka me cekë edhe një rast. Ka shumë e full. Pra Abdurrahman ibn Jufin ashtë dvequen në këtë kaptin në bujarijës. Dhe zdoshër kër i vinë vdikë asë muot Abdurrahman ibn Jufin. Edhe ku janë të varos për nga mërë. Ku ashtë të i varos për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Ashtë për nga meri sallallahu alaihi wasallam i varos. Ashtë Ebu Bekri, ashtë Omeri. Ka ven edhe për një vorë. Ka ven edhe për një vorë. Kur ashtë mu Abdurrahman ibn Jufi, një virtit që arroba me cejk Abdurrahman ibn Jufi, ka qenë në ashtë kujdes për familjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ashtë kujdes, i ka shku në haqë me to, a këthi, dhe me thonë, ashtë kujdes për ato. Edhe thot Aisha radhiallahu anha se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke qenë gjallë, nga ka thonë, nuk kam unë kujdes për juve përveç se një besnik. Një njëri që dhe donë Allahum dhe Allah e dëna. Kur smuët Abdurrahman ibn Jufi, para më donë, vlajda, shërë, unë shpesh herë e menoj edhe me të dhonë që kjo ofertë, edhe pak, edhe po të thamë, para më donë një dashurin që ka posë Abdurrahman Jufi për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Aisha, kur vdiq Omeri, kur vdiq Omeri, a lipi i zën Omeri prej Aishës që të vërosët atë, apo? Edhe njëherë nuk e ka dhonën, pasaj për zidi ka thonë Omeri, masi të vdes, vetë një edhe njëherë, nëse më lejon me hi atë, le ka me hi, edhe e ka lejuë. Mirë po Abdurrahman ibn Jufin, Aisha radiallahu anhu vetë, shkoni thotë. U Abdurrahman thotë, a do me hi e në vërë, se qatë ven e kam rujtë për veti me hi në ta. A më thotë, fise bidila kam e të ashtu tije. A ka mundësi, nëse dënë, ki dëshirë, dhe mundësi ekzistonë, bujrum, hajde, hinë të shokë të tuj. Oferë dhe madhe, vallahi, vallaj, vallaj, vallaj. Pasha Zotin, fështidhë që njeri ju, e veçan ti sahabët, ma dashuri që e kanë posë, daj e për nga meri, sallallahu sallam, fështidhë ashtë me refuzu këta, se këtë kanë ëndru me hinë atë. Këtë gjithë sahabët, unanimikisht, kanë posë dëshirë të madhe mu varosën nga të për nga merit, sallallahu alaihi wasallam. Abdurrahman ibn Jufi, thëtë jathë, nuk do me hi. Sëfënë Allah. Po pëse Abdurrahman nuk do me hi? Abdurrahman i thaj, ka dhonë një fjallë, edhe nuk e këthenë. Abdurrahman ibn Jufi, thaj, e ka folë një fjallë, moti, së në këthenë. Tha, shak i thonë Abdurrahman ibn Jufi? Tha, jam konë dostë, jam konë shokë. Shokë jam konë. Me Uthman ibn Mez'umin, dostë jam konë me ta. Edhe, sa jam konë gjallë me ta. Ja kina pas dhonë besë në një tjetërit, që kina me hi në vorë bashkë. Nga ta ngatë në vorë. Kina me hi në vorë, nga ta ngatë. Tha Abdurrahman ibn Jufi, nuk e thënë besën që ja ka dhënë vodën shokit vetë. Ka dekaj, aja ku një varës. Jo, jes, pa, Abdurrahman ibn Jufi, atë fjallë që ja ka dhënë ati dostit vetë, ati shokit vetë, ati pobratinit vetë, nuk e thënë, tha Abdurrahman ibn Jufi. Asë njëherë, edhe pse ka vajtu zemra, cop ju ka bon, nga dëshira të me hi ati, mirë po duke pas parasysh se vllaut vet, shokut vet, ja ka dhon fjalën duke qenë gjallë që nëse vdes na kena me hi ngat ngat dhe vorin kena me pas ngat ngat s'ka hi ati,
Dhe Kahinja është varus ofër shukut vet, vetëm e vetëm Mustafeje besën që ja ka dhonë shukut vet. Vëzit doshër edhe vdes Abdurrahman ibn Jofi. Tash kam ju kallëzu qatë matematikët, pse ju kallëzova, pse ju kallëzova se një dinar ban 250 euro, një dirhem ban 27 euro. Abdurrahman ibn Jofi, kur vdes vlazën e doshër, kalon e testament. Ka thonën 500 kuaj që i kam, fisë bilila për ushtrinja. Nimi dive, fisë bilila për ushtrinja. Ka thonë, kush është prej pjesëmarësve në Bedër, kush akon pjesëmarës në Bedër, se cilit ative kine mja dhonë ka 400 dinar. Ka 400 dinar. Thot, në atë kohë janë konë gjallë 100 bedërni. Dhe me thonë, 100 veta që janë konë bedër, janë konë gjallë. Ka 400 dinar. Kjo është prej vasijetit që e ka dhonë. Pasaj ka dhonë vasijet edhe për gratë për nga merit sa sëllëm një sasi. Pasaj pasuria ati është dohë. Ashtë da pasuria atina. E shtaj kam ju kalëzu, shtaj për me kuptu sa e akonë. Abdurrahman ibn Jofi akoni mardu me 4 gradë, e kur ka dekën. Edhe pasuria daot. Edhe gradë kanë hise. Edhe fmit kanë hise. Një tetën e pasuris e kanë morë gradë e tina. Një tetën e pasuris e kanë morë gradë e tina. E një gruje i ka ra hise 400.000 dirhem. E shtaj matematikën e bajna kështon. 4 ka 400.000, 1.600.000. Herë 8, dhe me thonë i vinë ofër 115 milion dirhem. Këto është që i kalon, ka dekën, i kalon. Ata është kalon, do me thonë 400 dinare, këte, këti, thuët që kur ka dek Abdurrahman ibn Jofi, altonin që e ka nda në shpe, e ka nda e me kasme. Me kasme. Qatë shumë alton që ka lona? Me kasme. Do me thonë, paramendoj i vinë prafërsisht nëse zgaboj 115 milion dirhem, herë 27 miliarder. Kur po foli për atë zaman, edhe vetën për të tregtarët e vetën thanë pikë emrit e çka e pasurinë shumë. Tha me di shkaq që i kam. Tha kur njerëz kanë blerë mall të keq. Edhe kur s'kam këshill me fitu shumë. Dy sena ta i kam bërë. S'kam blerë mall të keq. Edhe e dyta tha s'kam fitu shumë. Edhe kujt jep Allahu bereqet ka thonë. Për këtë inshallah vllaznive i jep Allahu zgjel sikur që i kanë thonë Abdurrahman ibn Jufit. Amo neve me në dhonë, sikur si Abdurrahman ibn Jufit, prishna. E, Abdurrahman ibn Jufit, titullin e ka njeriu i parës që nuk e prish i parja. Abdurrahman ibn Jufit, kur a unë gjme hongër, vllaznoshën, a unë gjme hongër, në ditë i kanë pru rëgife, i kanë pru bukë dhe mishë. Ja ka njësë me kajtër, të manë. Subhanallah. Vdiq për nga meri, sallallahu alaihi wasallam, i pa ngopër. U e kane, khejru minni, ishte ma i mirë se une. Ma i dashur të Allahu se une. E tha neve Allah zhjel në la, në dha i mërë, në dha pasuri, e tutna që të mirat tona, Allahu të mirat, shpërblimin që i kemi për në agjeret, Allah zhjel në ka dhonë në këtë dënjo. Edhe një transmitim e tjetër, që kër i ka impru me hongër, ja ka njësë me gajtë Abdurrahman ibn Jufi, ka dhonë, subhanallah, ka vdek Musab ibn Umejri dhe ka qenë maj dashur se une. Ka qenë maj mirë se une. Tha, edhe nuk kishmi qefin me emluë. Tha, jam bleshmi kryen, ju shpleshin komt. Musab ibn Umejri. Tha, jam bleshmi komt, ju shpleke krya. Tha, dhe javnum një gjithë të hurmës në komt. Për huke anë e khajru minni. Tha, ashtë maj mirë se une. Tha, vdish homza,
i cili ishte më i mirë se unë, edhe nuk ishmi qefin me qefinos, jam lëshmi kryet, i dilëshin komt, jam lëshmi komt, i dilë ke krya, tha, jam lumë kryen edhe qitëm një gjithë të urmave, tha, qashtu i kina varosën, e tutna që Allah Azza wa Jall shpërblimin, na i ka dhonë neve në këtë dunjo, edhe janë iske me kajtë, edhe u qekje prej buke, për këtë lusë të Allah Azza wa Jall neve dhe juvet në e banë prej banorëve gjennetit, Allah Azza wa Jall, inshallah, gjennetul firdos gjithve në bashkon,